Welcome in Turkey, coffee. From a moment in Yemen, I'm in the airport in Istanbul. And I'm to have to check. Istanbul. Istanbul. And I'm just a minute fix. I'm starting to have to check. The airport is extremely gigantic. Edhe duhemi edhe një 4-5 minuta me hes për me shku te gate-i ku kena me fluturu për në qytetin tjetër. Qytetin tjetër është surpriz për ju, kështu që kur shkojmë atje e shihni. Që ku së ndërruar mos e përdor një këtë sen, sa është sen një ma i keqë që e pini në herë. Po unë e veç bojtim, edhe njerës të si ky, thojnë mos me ingjizu, tupi cigare se ala baba i vërtet. Këthej, këtë këthej. Hello, people. Që shka e forja? Më falj? Më falj? Këtë vesh fartimi o që tua. Këtu vesh njeri me nejtë edhe pa pi e thif timin e cigare. Bile 100% që në thif. Jo vesh pak. Ama unë se pi, vesh tim po bëj. Që njerës dhëmë hotelit kur t'hisht e kafin dhëmë se qysh dohët këtu në Turqi. Këtu e kom koferin ku hala nuk e kom zer jashtë, telefonin, qantën, shtrati është që kjo dhëmë thënë, më se këshurin pak se e kom përdor, qanta e më një shtrat tjetër, një shtrat tjetër dhëmë thënë, kjo dhëmë për 2, 3, 4 persona është, kurse gafi është veç vetë që tu. Veq vetë. Edhe këtu është një perde ku e kom bëllë se dili shumë i madhë po bjenë që unë e mujmë ju hopë edhe me pa i ashtë që është një loj gjelbrimi atjepi mjellin specat për ligjonat nuk ka diqka të madhe po më jam tjetër dhoma tjera e kanë më bazen po soku me diqka edhe televizori, klima, një pasqyre këtu në majtë është WC-a, banjo për ndryshe edhe që në tavolin i kom dy shishe uj edhe i kom pokot që ka përshkoj veç që si po ma shumë të mira jënë të ma thy Prej sporit për du mjë të regu që kusë të ndërruar se ku jom. Jom në qytetin e Turqis, Hatay. Edhe ku jom të shku për momentin, më pot që jom në anije, edhe jom të shku, jemi të shku në fakt si grup rrëth ofër Qipros, të më thënë për ishujt e Qipros. Edhe shpesoj që kena me kalu mirë, une ndërkoj ju kalzoj arsyën pse jom këtu edhe qysh mu ka bo më ardhë këtu. Ka po boni dhe qysh po kaloni. Këtu jam me Ulpin. Hello Ulpi. Hello. Alla ile kalzaj kështë me nu prej shkollës nesme kur t'kun prezentu të vlog i parë më brezovis të shku edhe t'ash ku jena në Hatay. Në Turqi. Kur kich, as një herë se kisha me nu po shkam i bo rastësis. Rastësis, këshurni. Ta shumë ne përdu mi u tregu juve qysh jena në këtu. Na jena me një grup jo vesh të Prizrenit po ka prej këtë qyteteve të Kosovës që kena ardhë në Turqi, në Hataj.
edhe e falenderojmë mas pari institucionin institutin nga Turqia Yunus Emre, e cila është edhe në Prizren edhe në Prishtinë sa e di. Edhe këta na kanë ftu mu edhe Ulpin si musafir në këtë turin që kanë me bo në Hataj në vitin 2022. Atëherë, këtë tur quhet tur i kulturës, i gastronomis dhe i bicikletave. Gafin edhe mu na kanë thirë si dy influencera të ri, paka shumë edhe me shiju këtë pushim edhe me promovu gjithashtu Hatajin. Besoj që kena mu knaqë shumë, keni me pa shumë video, shumë skena për neve, kështu që rini me neve. Rini me ne. Edhe i dha vull Ulpi me tri fjallë do më thonë që kjo ke, sha ke. Që ku janë këta djemë, do më thonë krejt qëta janë këtu. Jena diku 25 veta ose 30, nuk e di sa kësikon një. Edhe për momentin preja njës kena ardhë mi po këto mrejshat këtu. Me këto mrejsha gjitha këto anijet që pishihni dalin edhe nëzojnë peshk në det. Detin këtu në Hataj që është. Për ndryshe peshkit në Turqi i thojnë balëk. Balëk tuta gjaz, abi gjim. Nasıl balık var burada abi? Balık var. Nasıl balık var burada? Çok çok. Kajna të shku ish nuk e divesh për shkojmë dika. Ka do që shkojmë knashtësia. Më këthim pak me full me juve. Unë jam këtu me Birkin. Ky është prej institutit Yunus Emre që shukalzohë ma erët. Përshëndetje të shkuese. Edhe sot Birkin ku me pytë se mas porë se ku për shkojna. Edhe sa kena me nejtë atje, qa kena me bu. Edhe a ka diçka interesant. Deti, jemi në detin me zdi. Jemi nisur nga porti Samanda drejt një ishullit që quat Kelda. Aty do të nalem e pak pushime për ata që do bëjnë diving, do më thamë gjytjen e ujtë deri në 10 metra, do provojnë gjytjen 10 metra? Po, deri në 10 metra në fëllësit. E une që kom frik me mu gjyt në fëllësit modhe. Edhe atë kemi menduar, bashkë me neve do jenë edhe instruktorët. Po, okay. Të shoqruhet, po bashkë me instruktorët do të kemi në shoqërim me peshit të ndryshme, llojeve ndryshme. A dhe me peshit kena mu lo, a ka peshka kudra aty? Për peshka kudra jo, po, për peshka qenë do shta po. Okej, okay. Ta shkeq ka na met, është me shku atje edhe me pose që ka me ndodhë. Po, nisi. Jena të shku me një vend ku zbesoj që ne kush për juve e ka po, edhe shpresoj që vendin ku keni me po të dash, kam ju hithë edhe juve me ardhë edhe mos e lëni pa e provu këtë sen që e në të e bo na. Që që vazhdojmë të veni me njerë kur shkojmë atje. Iq, direkt në guri. Mërdiqe. Sa mirë ka këtë e. Ua, no komenta. O të mu i dhe mu me i. Nëse s'kis, kapu. Tërmet 4.7. Ti ku më shumë?
Gati me thon, gati me thon po dal, a? Po të heka dalë orë po dal. Çon njerëz që të sen ku më provu edhe unë, më herët nuk e dija se ku mbo mend që e provoj veç po kom qef shumë. Ta kshojmë çka më kanë. Që kjo u të mësu për momentin se qysh më zhyt. Pasi që mësohet, tani e kena mundësinë edhe me shku te porze. Kejt, fell, me shku. Oh! Oh! Sa e ki numrin e komës? 55, ha? 72. A 72? Shka e të po, e? Se o ka po anë buk? Se po anë buk? Se po troshesh? Hajë se shkova une. Nimoj ve, nimoj. Hajde dhe pak. Komplet ekipi. O, sa i holu boj. Miss Kosova. Olmadë. Olmadë. Oh, my. Bravo! Qështu duhet kur vjen Turqi me shku dhe banketet të huj pa na thirë njerës. Edhe me pi kafe, me trenerka e me shorce. Qështu, qa me bo? Edhe kafe plus na qizin, qërë edhe kafe. Zuar! Shka? A o gafora, po? A ti zonë mërë gafora, lera qërë e gafuri për këqyrë gaforën. Shka këna bo sabat. Kreni se. Mo. Shka nalë, se përdo me i. Wow. Në zërë dalë. E, e tu e kap, ha? Mo mërë mëse kap? Ha? A ka në isen për fukara, e? Vesh për zaloga. Qele ju shen. Paja bra, ha? Që kjo na u desht. Qa gjallë bana? I duhet atë dheu. Që fazili shagjirit. Timi. Jam djal nga tetova, më ka fridhat dheu. Leta demja shari, gjaku i Skënderbeu. Shiko Skënderuar, jemi të dhez zjarë në plajsh, sikur indiant në korat e lashta. Viteve
5000-ta. Para 5000 vjetë në fakt se tash viteve 5000-ta. Nëse më shumë shumë para e rëson. Helikopteri po na vën me dritë. Helikopter, helikopter. Prishtina lopi. Pozdruje. Hajde, çto tash? Hajde, hajde, hajde. Hajde, go! Kaşe go. Hey, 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 hey. Hajde, hajde. Hajde, hajde. Hajde, hajde. Hajde, hajde. Hajde, total ki të shkel. Gata. Hajde, hajde, kep gafi. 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 Bravo, bravo. A, unë t'ja omori fyrën. Unë t'ja omori lopin. Hajde, jetë duar trukitje. Hajde prizreni! Qaj pluhën? Qaj pluhën? Hajde, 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 ku lopi, ku lopi, ato! Hajde! Hajde, me nikom, me nikom! Ti maj fur se lopi, a? Ti maj fur se lopi, a? Hajde, me dy dur!